Kjo e mërkurë solli një ngjarje të veçantë në Lushnjë, ku ambasadorët e paqes botërore për të drejtat e njeriut dhe kulturës zhvilluan një aktivitet përkujtimor dhe vlerësues në shtëpinë e Kongresit, simbolin historik të paqes dhe të vendimarrjes kombëtare. Në këtë aktivitet mori pjesë nën kryetarja e kësaj shoqate, zonja Tefta Xhelili, e shoqëruar nga anëtarë të tjerë të organizatës. Një atmosferë festive dhe plot emocione ndërruan figura intelektuale dhe kontribues të qytetit të Lushnjës dhe më gjerë, mes tyre Erisa Qalliu, Ali Haka dhe të tjerë personalitete të njohura për kontributin e tyre në përhapjen e kulturës së paqes. Zonja Xhelili në fjalën e saj përshëndetse falenderoi qytetarët për mikpritjen dhe theksoi rëndësinë që kjo shoqati jep promovimit të vlerave njerëzore në një kohë kur bota ka më shumë se kurrë nevojë për paqe, mirëkuptim dhe dialog. Si u gjetëm në Lushnjën heroike, në Lushnjën e historisë, në Lushnjën që ka lënë gjurmë në gjithë mendjet dhe zemrat e shqiptarëve. Faleminderit për pritjen që na u bë. Ne sot jemi këtu, jemi ambasadorët e paqes botërore për të drejtat e njeriut dhe kulturës. Momenti më i veçantë ishte dorëzimi i certifikatës ambasadori i paqes, zotit Ali Haka, i cili me emocion falenderoi për nderimin dhe theksoi se paqja është një virtyt që duhet ushqyer çdo ditë nga secili prej nesh në çdo fushë të jetës. Salla ishte mbushur me qytetarë, përfaqësues institucionesh dhe të ftuar të shumtë, një atmosferë reflektimi dhe vlerësimi për ata që me fjalën dhe veprën e tyre përçojnë paqe. Kamera e televizionit Apollon ishte e pranishme, duke ndjekur nga afër këtë aktivitet mbreslënës. Ky çmim nuk është thjesht një certifikat nderi, por një mesazh shprese dhe përgjegjësie. Ju falenderojmë që e vendintoni dhe nderoni njerëz të thjesht, profesionistë, të përkushtuar, figura nga fusha të ndryshme, të cilët me punën e tyre sjellin ndryshimin pozitiv në komunitetin e shërbejnë si shembull frymëzimi për të tjerët.